Ndryshe nga zgjedhjet e 4 viteve më parë, PD-s dhe PL-s i mungojnë 248.000 votues që nuk kanë shkuar në zgjedhje. Në atë kohë, Partia Demokratike mori rreth 622.000 vota dhe 107.000 Partia e Ilir Metës, ndërsa në 11 maj në koalicion shkuan në 481.000 të tilla. Më pak vota në kuti brenda vendit kanë dhe socialistët me 35.000. Rënia më e madhe shihet në Tiranë me 59.000 fletë më pak për koalicionin PD Shqipëria Madhështore, ndërsa socialistët u tkurrën me 19.000. Fieri shënon humbjen e dytë më të madhe për të djathtën me 37.600 fletë më pak për koalicionin PD Shqipëria Madhështore. Pikërisht në këtë qark, socialistët kanë njohur rritje me 5400 zgjedhës. Në vend të tretë renditet Elbasani me 25.800 në rënje për demokratët, por edhe socialistët kanë 6400 më pak. Kurrja vijon me Korçën me 22.000 për Partinë Demokratike dhe 3300 për të majtën. Në Shkodër po ashtu Selia Blu dërgoi 20.000 më pak në qendrat e votimit, por socialistët u rritën me 4400. Opozita humbi në të gjitha qarqet, në Berat, Dibër, ku tkurrja ishte me rreth 11.000, në Durrës 19.000, Gjirokastër 8.000 e Kukës 5.000. Ndërsa e majta ra në Berat e Durrës me nga 5500, në Elbasan 6400 dhe 5700 në Vlorë. Gjirokastra dërgoi 74 vota më pak për Ramën e Kukësi 2800, rritje Selia Rozë njohu në Dibër me 3400. Fier, Lezhë dhe Shkodër. Sa i përket votave totale, nën partitë e opozitës morën 625.073 vota me 100.000 më pak se socialistët, që kapën 733.000 të tilla, pa përfshirë këtu PSD. Ndërkohë 4 vite më parë, gjitha forcat e opozitës ishin 761 vota më shumë se Partia Socialiste e vetme.